Mirë, ne përfunduam tek pavioni I LG-s dhe tek LG pas kësaj gjëra të lezetshme interesante në fakt. Tu kam prezantuar konceptet sa i përket objekteve që mund të përdoren në shtëpi, si për shembull OLED dhe ekranet e tyre fantastik dhe interesant në fakt. Ndërkohë që kryet fjala sigurisht ngelet tek bota e smartphone-ve. Ata kanë prezantuar në fakt disa versione të smartphone-ve, K8 dhe K10, ndërkohë që fjala kryesore është V30. Njerëzit po prisnin për V3-shin, ndërkohë në Mobile World Congress 2018 ajo që prezantua është V30 Sync Q dhe është pikërisht ky aparati këtu I cili sa I përket pjesës së parë, çështjes së dizajnit, gjëja e parë që ti vëre me këtë smartphone kur e ke në dorë është që është super I lehtë dhe në fakt ata e kanë theksuar goxha këtë edhe në mënyrën se si e promovojnë ato, duke thënë që është ndër smartphone-et më të lehtë, por mos thënë më I lehtë, madje kanë krahasuar dhe me një blok shënimesh dhe është 158 gram I rëndë, nëse mund ta quash. Pastaj, sa I përket pjesës së dizajnit, nuk ke një buton të dedikuar I cili bën me hapjen dhe mbyljen, sepse ke tek fingerprint sensor, tek sensori I gjurmës së gishtit. Mjafton të bësh shtypjen aty dhe pastaj e hap. Kemi dy kamera dhe në pjesën e poshtme të sensorit kemi BO, pra është powered nga BO dhe në fakt tashmë është një trend që kompanitë e smartphone-ve bëjnë partneritete me kompanitë të tjera të cilat merren me audio dhe mundojnë që spikarat e tyre t'i akordojnë nga këto kompani të cilat janë eksperte tashmë në fushën e audios. Dhe duke qenë se këtu është pra një partneritet me Beyoncé, besoj se duhet të ketë goxha avancimin në atë pjesë. Interfaqja duket se ka një modifikim deri diku, nuk është tamam Androidi klasik, është deri diku një stilizim nga ana e LG-s. Dhe Artificial Intelligence gjithandej, kemi Google Assistant, kemi pastaj Artificial Intelligence, tek ajo pjesë që na intereson goxha në fakt. Tek kamera. Kamera tashmë ka Q-lens, pra Q-lens dhe AI cam, që janë paka shumë inteligjencë artificiale e integruar. Pra, tashmë ti mund të skanosh ushqime dhe të marrësh vesh ingredientët dhe ku mund të gjesh këto gjëra. Mund të skanosh objekte të ndryshme dhe kamerash inteligjente mjaftoshëm sa të kuptoj se çfarë është ai produkt dhe pastaj të bëj një skanim dhe kërkim në Amazon në rast se mund ta blesh apo jo atë produkt. Dhe pastaj për më tepër, në rast se ti do të bësh gjëra të tjera, mjafton që të drejtosh kamerën dhe është inteligjente mjaftoshëm sa të kuptoj se cili është ambienti. Je në plazh, je në një restorant, je diku tjetër, je mes njerëzish apo jo. Dhe ka për sa I përket edhe pjesës së kamerës së përparme ka avancime aty. Në pjesën e brendshme është sigurisht procesori flagship I Qualcomm që ndodhet pak a shumë në të gjithë smartphone-at e lançuar. Duhet të thënë që RAM-i është diku tek 6 GB, memoria internale 128, por është expandable sepse ka një slot, një hapësirë të dedikuar për një kartë memorie të jashtme që shkon deri në 2 TB. Dhe ekrani I përfshirë në këtë aparat, në këtë smartphone është OLED, një ekran në fakt teknologji e përdorur dhe tek televizorët LG. Dhe në fakt është një rezolucion goxha I mirë, konkurrent I fuqishëm I gjithë le të themi kompanive të tjera. Çka do thotë se YouTube, Netflix, çfarëdo lloj platforme video transmetuese do të duket goxha mirë në këtë lloj aparati dhe po në fund fare do të thuaj që është një aparat I cili për të gjithë ju fansat e LG-s besoj se do t'ua kënaq kërkesat, por edhe për ju që po kërkoni të ndryshoni nga ndonjë smartphone tjetër, besoj se është një alternativë goxha e mirë për të konsideruar.